Behexhet Pacolli lindi me 30 gusht të vitit 1951 në Marec të Prishtinës. Është biznesmen dhe politikan shqiptar me nënshtetësi zviceriane. Behexhet Pacolli është i biri i Isas dhe i Nazmie Pacollit. Pas shkollës fillore dhe të mesme, Pacolli kaloi në Prishtinë që të vazhdonte shkollimin e tij. Pas 4 viteve ai përfundoi nivelin e gjimnazit dhe pedagogjikën. Në vitin 1970 Pacolli shkoi në Hamburg ku u diplomua në ekonomi, marketing dhe menaxhim. Në vitin 1974 Pacolli përfundoi shërbimin ushtarak dhe u kthye në Kosovë. Në vitin 1976 Pacolli shkoi në Kosovë për të punuar si menaxher i shitjes në kompaninë austriake Peter Zimmer. Prej vitit 1977 deri më 90-ën Pacolli ka punuar në Interplastic Energy Ring si menaxher i lartë. Në vitin 1982 Pacolli specializohet në marketing dhe menaxhim në Mossinger Institute në Zyri. Në vitin 90, pas një marrëveshje paqësore me shokun dhe ish shefin e tij Max Gygax, Pacolli la Interplastikën që ta krijonte Mebatex Project Management, më vonë e njohur si Mebatex Group. Pacolli sot është kryetar i Mebatex Group, një kompani që si aktivitet themelor ka studimin, planifikimin, projektimin dhe ndërtimin në global, ku e cila ka 19 përfaqësime anë mban botës, duke përfshirë Amerikën, Evropën, Afrikën dhe Azinë. Më 1992, gjatë realizimit të projekt ndërtimor në Rusi, Pacolli bashkëpunoi me kryetarin e komunës të YKTYK, Pavol Borodina. Më 1993, pasi Borodini u emërua menaxher i pronave presidenciale, Mebetexit ju ofrua një kontratë ndërtimore për rinovimin e Kremlinit të Moskës. Gjatë viteve 98-99, prokurori i përgjithshëm i Rusisë, Yuri Skurtov, filloi një hetim kundër anëtarëve të familjes së presidentit Boris Yeltsin, për të cilin dyshohej përmarrje të mitos nga Mebetexit. Ky hetim u hodh poshtë pas mandatit të tij. Në vitin 2000 Pacolli paditi Skurotovin për shpifje dhe fitoi gjyqin. Gjatë vitit 2000-2001, përderisa hetoi rasti i pastrimit të parave ndaj Borodinit, i cili u arrestua në SBA, Pacolli u përfol për dhënje të mitos zyrtarëve të lartë të rusëve dhe vetëm një herë u thirr në bisedë të hetuesve zvicerian. Akuzat u turhoqën në mungesë të dëshmive. Behexhet Pacolli është konsideruar nga një pjesë e madhe e popullit si aleat i interesave slave. Ai ka pas dhe ka bashkëpunime me serb në shumë firma. Behexhet Pacolli është dhe ka qenë në hetim në shumë afera për korrupsion në Rusi. Në Zvicër ka ende procedura kundër Pacollit dhe firmave të tij. Në vitin 1996 Pacolli u martua me këngëtaren italiane me prejardhje shqiptare Ana Oksa. Kjo martesë zgjatej deri në vitin 2002. Pacolli është baba i një djali dhe 3 vajzave. Ai posedon 2 nënshtetësi, zviceriane dhe kosovare. Pacolli punoi në ndërtimin e qytetit verior të Rusisë në vitin 1992. Ai shkoi në Yakutsk, në Republikën më të madhe veriore të Federatës Ruse, që të merrej me aktivitetet e ndërtimit, duke filluar nga spitali i madh modern, qendra shëndetësore për nënë dhe fëmijë. Në këtë mënyrë ai ra në kontakt me Pavol Borodini, i cili u emërua menaxher i pronës presidenciale. Ai kontaktoi Pacollin për fillimin e punëve ndërtimore në Moskë, duke filluar me rinovimin komplet të ish parlamentit të Federatës Ruse, shtëpia e bardhë, pas bombardimit në Moskë. Përpos Rusisë, aktivitetet e tij ndërtuese u zhvilluan edhe në Itali, Kazakistan dhe Uzbekistan. Pacolli bëri përpjekje për rinovimin e teatrit La Phoenix pas djegjes së tij. Në Kazakistan ai bëri ndërtime në qendrët kryesore qeveritare të kryeqytetit të ri Astan. Në projektet e tij ishte edhe pallati presidencial Akorda dhe u shpërblye nga qeveria e Kazakistanit. Në Kazakistan, Pacolli gjithashtu bëri ndërtimet e disa qendrave spitalore, universitare dhe sportive. Në Uzbekistan, Pacolli u shpërblye në ndërtimin cilësor të ndërtesës së komunës së Tashkentit.
Ai ka rikonstruktuar edhe shtëpinë e bardhë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Pacolli dha ndihmë humanitare në kampin e refugjatëve në Mal të Zi dhe në Kukës, si dhe ndihmën e koordinuar në Kosovë pas mbarimit të luftës. Përveç kësaj, Pacolli dhuroi 5.1 milion euro për ndërtimin dhe furnizimin komplet të Universitetit Amerikan në Prishtinë. Në vitin 2004, Pacolli bëri të mundur lirimin e 3 punëtorëve të OKB-s të marrur peng nga Afganistani. Një ndër to ishte dhe Shqipe Habibi. Në vitin 2006, ai gjithashtu ndihmoi në lirimin e korrespondentëve italian Gabriele Torsello, i cili ishte rrëmbyer në Afganistan. Pacolli kontriboi në zgjerimin e ndërtesave qendrore të Universitetit të Prishtinës. Ai bëri dhe restaurimin e xhamisë së Llapit, monument ky i shekullit të 14. Me 3 korrik 2010, zoti Pacolli u nderua me çmim kalor si i paqes së mijëvjeçarit në ceremoninë e mbajtur në Prishtinë, në udhëheqjen e personalitetit të njohur si dhe themelues të Unionit Internacional për Paqen, zoti Gianfranco Costa. Çmimi ishte një mirënjohje për veprat humaniste të zotit Pacolli, jo vetëm në Kosovë, por edhe në mbar botën. Përmendim këtu rastin e lirimit të pengjeve në Afganistan e më gjërë. Me 20 nëntor 2010, Pacolli u nderua nga Këshilli Bashkiak i Lezhës me çmimin qytetar nderi i Lezhës. Me 17 mars 2006, Pacolli themeloi partinë politike Aleanca Kosova e Re. Pacolli u bë përfaqësues në Asamblenë Kosovare si dhe antar i Komisionit për Buxhet dhe Financë, që në 2004 Mbexhet Pacolli ka vazhduar më tej me përpjekjet e tij për sa i përket çështjes së Kosovës, duke suportuar shumë institucione si dhe grupe përkrahase nga qeveria dhe qeveri të huaja institucionale dhe agjenci internacionale për të përkrahur pavarësinë e plotë të Kosovës dhe njohjen e saj. Unë kom gjetë përkrahje shumë të madhe të institucionet shqiptare tani, të ato amerikane se sa të institucionet e Kosovës. Nuk di çka ju pengon atyre, por unë do të bëj thirrje dhe atyre që të bashkohen e kësaj punet përbashkët që ne do të ndërmarrim edhe me miqtan jashtë Kosovës, edhe me vllazërit tonë nga Shqipëria, edhe këta në Kosovë të bashkohen, se vetëm së bashku jemi më të fort, vetëm së bashku jemi më të dijshëm dhe do të krijojmë mundësi më të mëdha që Kosovën tonë ta njohin edhe shtetet cilët nuk e kanë njohur deri tani. Ne duhet të punojmë Kosovës i llojitë njohjet dhe ne nuk do të ndalemi prej kësaj pune. Zoti Pacolli është këshilltar internacional i CSI-s, që nga deklarimi i pavarësisë së Kosovës në shkurt të 2007, zoti Pacolli ka punuar vazhdimisht në lobimin e shteteve që të njohin zyrtarisht Kosovën si shtet të pavarur. Pacolli ka udhëtuar në shumë shtete duke mbajtur gjithmonë me vete njohjen e çështjes së Kosovës si shtet të pavarur, gjë që akoma e bën. Besoj se Kosova është akceptuar tani si komb i barabartë me tjerët. Formalisht që nuk është antare e kombeve të bashkuara, nuk do thotë që nuk është e respektuar si komb dhe e konsideruar si komb. Aktualisht Pacolli vazhdon me aktivitetet lobuese të tij kudo në botë, ku ai takon udhëheqës të lartë të shteteve botërore në pritje që t'i bindë ata me argumenta në njohjen e pavarësisë së Kosovës. Së fundi Pacolli është një ndër 4 emrat e përfolura për president të Kosovës. Edhe se kjo shikohet si gjë e pamundur nga ndërkombëtarët dhe politikanët kosovarë.